Se suje pas ka shkryu dikush që të u kë. Përshëndetje, mirë jeni fokusit, fillimisht ju kërkoj falje për që xhiroj me telefon, po masi nuk kanë kushte tjera dhe s'na u dha leje me xhiru me kamerë. Ditëve të fundit na kanë ardhur shumë mesazhat në faqet tona të gazetës InfoKos dhe InfoKos Plus, që këto te klinika kirurgjike që mundi me po edhe mrapa, njëjtën ku është u punu bau shtill, po shumë ofër për tyne janë edhe pacientat shtrim me probleme të tyne që i kanë. Është u punu bau shtill, nuk ka izolim, pionier deri në 2 gjesh trash, ashtu çysh na kanë thonë, ama tash për mupin se sa janë të vërteta çto mesazhe tyne. Na po shkojnë bashkë edhe të shohim se është e vërtetë apo çfarë ashtu ndodhin këtë klinikë. Senet vjetra. Shkojnë edhe të sajtë e fatë. Tu bërë atë që e fatë të tërtë. Po pas burë. Në më 5 metra prej që tujtë po pacientë shtrime për probleme shëndetësore. Edhe hidh ta do me thonë po njën të punu. Së do më thonë që të pjesë në knetë që të këshurë dhe të punu atë që janë të punu. Që në të sanë, që kanë ongë, që kanë apitë, që kanë ndonë. Tieni che ne chirurgia sta a fare, eh? Era sì. Era molto meno di un dito di ore te, eh? Con tutti la moto. Nuk e di apo më në monimi, po kena me provu me ndrejt të dhe zonit. Prej që tu i da me thonë krejt të shkën, që tu mu i të po më brova mi e. Krejt të shkën në kontin e por, për shka që në klasën të një masin të kështë të të kohë të përshun. Po edhe të kjo pjesa tjetër që veç e po më video. Po prej që tu i, dhe me thonë asë në kondari atë në konkursion, që tu i e. Prej që tu i, krejt të kjo një shkën të përshun. Ata të hova janë të ndo pjesën e punimeve, prej pjesës ku janë shtrime për tim. Ale, plan. Në që është për pjesë atë në rrëtë? Që që e pas ka qëllu dikush që ka u ka?
Da me thonë që është për nime, u binda që nuk pas kam post faj krejt ata njerë që nga kanë shkru dhe nga kanë dërgu mesoje, fëtë shkrive për shkak se krejt plëni, krejt që ashtu përnu, që të është u enë për koridorin në stopën në që 10-15 minuta maksimum këmi i mrena edhe më ka tërë edhe fyti për shkak plënit edhe të punimet që jenë të ubo që krejt që ta plëhon, krejt që do dhe me thonë është të ishku pacientave të cilën njën se të jenë të shtërim në klinikën e kirurgjisë të rakone të në që të ubo dhe me thonë është këmë kërë që të pjesë e në pacientë që në me mund të po dhe po një të besaj. Pacienta e në doktoresha, infermire, krejta dhe në trepoj të gjërë në të stop. Këtu nga përkantë të gjyshë dhe shkërë të njëri tramo këtë, është të funksionuaj e fjolla që kena po hajgore, krejt cala ma di sistem, kush dënin, kush dënden, kush dënden, kush dënden mënët me punu, sfolire e olimpionës, nuk folire e akon domja, akon domje, sani që mas po të përmena, po se në shëndet pacienta dhe në të krasë. Që më në në kuatë të të edhe po është edhe në gjurë, po një e mirë ta zrenë të të mundë. Në me tonë këtë një e këtë, ma shumë po qo hospitalë të smutë, se ishte